Më në fund banorët e fshatit Këllëz po i gëzojnë infrastrukturës së re rrugore. Tashmata janë përballë faktit të kryer, pasi për vite me radh vuanin problemin e kësaj rruge. Banorët e këtij fshati shprehen se ky investim do të vinë në ndihmë të gjithë banorëve që kanë prodhime bujqësore njëkohësisht edhe për zhvillimin e turizmit. Rruga e re ka ardhur shumë në ndihmë për fshatin. Se nuk guxonte një njeri që të merrte një makinë, një njeri i afërm të vinte, se ishte shumë e prishur. Me makinat e vogla si e shfare. Tani, thomi se u bërë diçka, u vu dorë në fshat, se si ishte vënë dorë faktikisht. Por ne që mirëmi me blektori, për shumë, da vinde dhe makinë qumshi që vinde me shumë probleme, kupton? Tani, është më e kolajtë. Po tani aktualisht e are 50-60 banorë. Nuk ka shumë banorë, janë dikur në emigracion. Thomi, pas edhe të këthenen, të njeri, se fushat janë, të vinë t'i punojnë, rruga u bë, ndërtime mund të bënë tani. Edhe një turist mund të vijë, tani se... Në ka ardhën shumë në ndihmë, se ishte shumë e prishur. Juve me se e mereni? Ne mereni me blektori. Për shumë nuk venim, venim me djalin poshe që venim, na dridhe i mishi që thëmi se na prishe e makina, nga zëndë nga... E lini makinën dy aty, lë këtu, tani jemi shumë të kënaqur nga rruga që na u bë. Vemi shumë shpejt. Dhe pra dhe makina që vinin të qumushit ato, e mirnim qumushit në dorë, e nëzirnim tutje kita shu, se së të vinde makina, se dhe a i prishe e makina, të vinde dhe turistët, të kryojnë diçka. Se kemi shumë gjëra këtu, kisha, të vjetra, gjëra që vim të shikojnë. Vin turist? Kanë ardhur, vin, këshu, vin, ikin, diçka, të më thënë këshu, se kur s'ke, ku të vin ata përshëmë të kesh një bujtinjë, diçka, ki të vin të shikojnë kronje, që kemi kronje, dy kronje të vjetër janë të mirë. Po të më i petë mundësia, mu të dhe diku tjetë, se përshëmë unë kam stani në diku, dhe atje ka vënd dhe mu të bëj largë stanit, bujtina, dalin shumë buku. Kryeplaku i fshatit thotë se ky investim ishte i shumë pritur, për shkak se amortizimi i rrugës Toksat Këllëz sillte një problem, jo vetëm në automjetet e tyre, por edhe në zhvillimin e zonës. Rrugë na vjen shumë ndihmë sepse ato 70 metra që tani mundi bëjmë për 2 minuta, atëre prisme me makinat. Po vizitohen. Vjen duhet. Aty lart mbi fshat është një kish brenda së cilës është një pllak guri, që si pas specialistëve është e shekullit 2 para erës re. Edhe nuk, akoma nuk e dinë që është ajo atje, se po ta marrin veç dhe atë do vinë më shpesh. Turistët i gjejmë në mal. Shkojnë nga Thraqi nishta që dinë që ka rrugë ngjitur në mal dhe zbresin këtej. Do ta njohin fshatin avash do vinë këtej. Ky investim i ri vjen fal zbatimit të projekteve të bashkisë Gjirokastër për sistemimin e zonave rurale.